Nga 1 deri në 10, sa mendon që je seksi? Oh, shiko, nuk jam e bukur, po unë jam shumë seksi. Kështu që mendoj tek varet, ë? Varet në çfarë orari, por le të themi 8. 8. Hera e fundit kur ke puthur? Dje. Kë ashtu? Puthje franceze apo Çfarë do? A, kështu për të puthur, zakonisht i puth gjithë kur i takoj. Do jo, kam qenë tren formë, po mendoj. Po, pra, franceze i bie French kiss, po. Kam puthur, natyrisht që kam puthur një djalë. Dhe më mbrom. Si? Mbrom. Po. Hera fund kur ke kryer marrëdhënie seksuale? Në të formë. Në marrëdhënie seksuale kryem në mënyra të ndryshme, specifikisht kur je sapiosexual, por unë kam një jetë të shëndosh seksuale, kështu që nuk do ta them kur, por jemi në takt. Për fund, një mesazh të fort për gjitha vajzat dhe gratë kosovare, por edhe ato shqiptare. Ngrijeni zërin pak më lart. Mos mendoni që ju definon diçka nga jashtë. E vetmja gjë që ju mund t'ju bëjë të lumtura është vetja, një arsim i mirë, suksesi që ju arrini vetë, edhe dëshirat që keni për të arritur. Do të thënë, është një luftë me veten ose është një marrëdhënie me veten dhe me askënd tjetër.